Kapla, zoti Sheholi, është shqetësues për ju kjo deklarate e presidentit Macron edhe pas sqarimit që bëri presidenca franceze? Jemi të sinqert me vetë, domthonë ata që na shqetësojnë, por edhe me vetë vetën. Unë sot dhe dje kam provuar që ta kuptoj vërtet atë që ka dashur të thotë presidenti Macron, dhe si duket, fjalia e tij ka të bëjë me një kushtzim, jo me çështje diçka kështu parsore, por është një lloj kushtzimi. Pra, jo pezullim, por kushtëzim. Po, është një kushtzim i cili flet për dy palët, jo vetëm për Kosovën, flet edhe për Serbinë, por bilen veçanti për Serbinë flet, dhe për Kosovën thekson se nuk i kanë mbajt fjalët dy zyrtarët më të lartë të shtetit tonë, siç është presidentja dhe kryeministri, të cilët si duket në takimin me zotin Macron kanë dhënë fjalën se do të për çështje të zgjedhjeve në veri dhe për çështje të asociacionit, dhe këtë e përdori si fjali zoti Macron, ku theksoi se Franca, dhe të gjithë ne e dim që e ka pas një hezitim një kohë të gjatë Franca lidhur me liberalizimin e vizav, dhe atëherë kur ajo u pajtua që Kosova prej një janarit të ketë viza, tash na del një kushtzim i vogël i cili nuk ka të bëjë me vendim, por është një deklaratë publike e zotit Macron, i cili pohon që do të përmbushen obligimet të cilat i kemi marrë si shtet ne, dhe obligimet të cilat i ka Serbia. Në këtë frymë unë e kam pa këtë çështje, nuk e shoh si vendim, por si jo, një vendim jo, sepse publike. U sqarua dhe u sqarua më pas nga presidenca franceze që nuk kishte të bënte as pak me një vendim.